ba me bumë, me balj e me zjarë, vesh për pushtet. Ne luft me mund dhe me reforma, vetëm për të bërë shtet. Kujtoni Tiranën e tyre. Shikoni Tiranën tonë. Kujtoni Korçën e tyre. Shikoni Korçën tonë. Kujtoni Tiranën e tyre. Shikoni Tiranën tonë. Kujtoni Fierin, Elbasanin, Pukën, Roskovecin, Divjakën, me radhë të tëra bashkit, kur ishin dorën e tyre, dhe shikojni sot, vetëm 4 vjetë ndorën tonë. Asë njëra bashki, asë vetë Tirana. Nuk është ende si që ne duam nesër për fëmijët, por kujtojni dhe shikojni pak se ku janë sot, krahasuar me ku ishin dje, vetëm 4 vite më parë. Shikojni se çfarë bën ata me Shkodrën për 30 vjet me radhë, dhe shikoni se çfarë bëm ne me Vlorën për vetëm 4 vjet. Duhet jesh komplet qërë, duke i pasë të dy sytë në balë për të mos bërë dalimin si nata me ditën, me zveprin së tyre dhe degradimit urban dhe vizionit tonë për rilindjen urbane që ka rikthyer dritën e shpresës në të gjithë qytetet dhe fshatrat ku ne kemi qeverisur. Ata shaj dhe akuzo, ne puno dhe rindërto. Shikoj një sot sharrën e plerave që në kohën e tyre digjeshin në buzë lumit dhe prodhonin red zeza mbi gjithë kombinatin, dhe dëgjojni si na shajnë dhe si na akuzojnë pse kemi kthyer atë kancer në një park me implant teknologjik të fjalës fundit, duke e zeruar ndotjen në Tiranë. Vjedhje, vjedhje, vjedhje. Vjedhje në Tiranë, vjedhje në Elbasan, vjedhje në Fierë, kudo ku ke investuar për të zeruar ndotjen e tmerrshme nga djegja e plerave rrugëve. Vjedhje, vjedhje, vjedhje. Priteni tani, kur të filloj klithmat, edhe për zhdukjen e kancerit Porto Romanos, që do da transformojmë së bashku me Valbonën, kryetaren e rejtë bashkis Durësit, në një park mafë për gjitha moshat, jo vetëm për ata që banojnë Durës, por dhe për gjithë të tjerët që do të shkojnë atje për atë park. Vjedhja edhe në Lugomaren dhe në bulevardin e rritë Vlorës, ku po përfundon puna transformuse, që do vazhdoj me tjera vepra shëmbullore të rilidhjes urbane, duke i dhënë më në fund kuptim fjalës qytet turistik. Vjedhje dhe në Lesh, ku jemi aktualisht duke vjedhur në rrugën strategjike Milot Baldren, të cilën ata e kthyen dhe vullosën si autostradën e vdekjes, ndërko që ne dhe transformojmë në një rrugë europiane të standardit A, dhe do vazhdojmë së bashku me Pjerinin, me rrugën e re turistike Shëngjin Velipoj, për të vjedhur naturisht. Vjedhje edhe në Shkodër, ku pasi mezi bëmë ca punë këto 4 vjetë, ku ka nashkaluar krye bashkiaken më të paftë, mes më të paftëve të partisë së paftësisë, do vjedhim tamam me Valdrinin në unazën turistiket Lishenit, e cila do jetë një soj e bukur si Lugomarja e Vlorës. Po, si ka mundësi? Më thoni, si ka mundësi që këta njerës shikojnë vetëm vjedhje, mendojnë vetëm vjedhje, flasin vetëm vjedhje, dhe kur do herë që sa po flitet për një punë,
kudo ku nis një punë, për çdo gjë që lidhet me punë, e kanë majtë gjuhës vjedhje, vjedhje, vjedhje. Ka shumë mundësi, se te për ta të punosh, do me thënë të vjedhësh, dhe me sa duket, s'ka nisur kur një punë, pa menduar se çfarë ka për të vjedhur. Dhe kanë vjedhur në çdo punë që kanë bërë. S'kemi çaj u bëjmë, ata janë të mbrapsht, nuk drejtohen dot. Jo dot, dhe i kur shpëtojnë, po shpëtuan dot në njëherë, nga i që prej 30 vjetës ju ka dhënë formën e ti të shtrëmbër, si gungë, dhe gojën e ti të shturur.